Komisioni Shëndrori Zjedhjeve ende nuk ka miretuar fletën e votimit në bitë të cilën më 25 e pësë do të hedhin votën e tyre, partitë politike janë të ndara, e në dilemë se cila është fleta e duhur, janë edhe antarët e komisionit regulator. Drita në qaka, antarë i regulatorit nuk përjështon asnjër nga modelet në bitë cilat popunohet, por thot se fleta e votimit ku kandidatët janë të reflektuar me numra është më e thjeshtë kuptohet që secila për tyre ka uh, disa karakteristika të uh, ndryshme nga tjetra, njëra ashtu siç dihet është pak më e thjeshtë dhe ka vetëm uh, subjektet politike nga njëri krah dhe numrat nga krahu tjetër, në cilën jo qytetari do plotësoj njërin prej tyre, ndërkohë ka dhe modele të cilat uh, janë edhe emrat e kandidatëve për deputet. Duhet të kësuar që uh, nuk mund të themi se cila është fleta më i mirë apo më i keqe, të, të gjitha opcionet janë uh, të mundshme. Si pas qakës, Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve ka gjetur edhe zgjedhjen që përfajsimi i emri të kandidatëve në përmjet numrave të mos kryoj konfuzion të e Por sa i përket anës teknike, edhe Komisioni Qindru i Qendrës Zgjedhjeve edhe për këtë ka gjetur një zgjidhje, po themi, sepse qytetarëve mund të bëhet me dije në dhomën e fshet, mund të ketë lista për çdo parti politike ku të jenë të shprehur emrat e kandidatëve sipas renditjes që ka propozuar secila parti. Duke i përgjigjur interesit të report të vë antarja e Komisionit Regulator, Helga Vukaj, tha se gjdo kandidat duhet të identifikohet me emër e mbi emër dhe jo si numër, pasi si pasaj, vetëm kështu identiteti i kandidatëve mund të dëshmoj për integritetin e tyre dhe vot besimin. Por si vukaj mendojnë edhe partit e vogla të renditura në koalicion me partin demokratike, me diu i republikanve dhe agron duka, kërkojnë do mos dëshmërisht, kraha semërit të tyre edhe logon e partis në fleton e votimit.